Maturantët e shkollës artistike Jakov Xhoza në Fier dhanë provimet e fund vitit, apo si që një ndryshe diplomat në lëndët artistike. Mes nxënësve të talentuar në degët e muzikës dhe arteve pamore, Ergi Cane dallohet për virtuozitet në interpretimet e ti. 18 vjeçari performon një repertor të pasur nga kompozitor botror si Bach, Beethoven, Schumann, Chopin e të tjerë, duke përjetuar emocionet të skenës dhe provimit njëkohësisht. Prej 12 vitesh, 5-6 orë në ditë, ai ia kushton instrumentit të pianos, ndërkohë që është nxënës ekselent në arsimin e përgjithshëm. Edhe gjatë këtij viti akademik, pavarësisht ndërprerjes për shkak të pandemisë, Ergi e ka vazhduar studimin me të njëjtin ritëm. Ndihem shumë emocionuar, ishte një emocion i veçantë, gjithmonë dalja në skenë është emocion më vete. Pata pak emocione për pjesën e frikës, por që gjithçka kaloi shumë mirë dhe jam i lumtur. Ndonse në moshë fare të re, 18 vjeçari ka marrë pjesë dhe ka fituar disa çmime të para në konkurset kombëtare dhe ndërkombëtare. Përkushtimi për pianon ka bërë që i riu të ketë më shumë kërkesa ndaj vetes në rrugën e bukur dhe të vështirë të artit. Studimet e larta Ergi dëshiron të vazhdojë në ndonjë nga shkollat prestigjioze në Europë. Vazhdimsinë mendoj jashtë shtetit, faktikisht kam dëshirë të vazhdoj studimet e mia për piano jashtë. Kam aplikuar aktualisht në disa shkolla të ndryshme në Gjermani dhe në Itali dhe pres datat e konkurrimeve për të vazhduar më tej. Mësuesja Ergit, e cila gjatë 40 viteve ka nxjerrë shumë talente, ndihet e lumtur që karrierën e saj e mbylli me një nxënës të talentuar. Ajo gjë që më bën që të ndjehem shumë mirë e pashtëritur sot në skenë. Edhe i uroj shumë suksese në ëndrrën e tij të bukur të Europës. Në historinë e tij 55 vjeçare, Liceu Artistik i Fierit ka nxjerrë artistë si violinistja Eviz Gega apo pianistja Mirela Sopiqoti, të cilët interpretojnë në Paris, Berlin, Londër apo dhe në SBA.